profesor Oscar Franco, në lidhje nga Hollanda. Good evening. Good evening. Thank you that you are here with us in our transmission, Professor. I have some questions to do. First of all, what do you think about... Taulan, ti do më ndihmosh pak me përkthimin simultan të profesorit. What do you think about the strategy that a country like Albania, for example, may use against this coronavirus? I think there are 4 key priorities. The first thing is to understand that we are at war and we are fighting an enemy that is very fast. This pandemic has doubled in size within a week. So the first thing that we need a command center. We need a group of experts. This is not owned by anyone. We need scientists, economists, sociologists, and we need people together. One moment that Tauland can translate. Oscar, if you can allow me to also translate, because otherwise I forget what you are saying. So, Professor Franco, Oscar Franco, po thotë që... Më pëlqeu shumë Tauland, sepse nga përkthimi që i bëra dhe unë me mendjen time, thotë duhet një grup specialistësh që nuk janë të varur nga askush, pra domethënë nuk janë të varur nga asnjë pushtet, më duket se Pikërisht, ky ishte mesazhi kryesor. Kemi bëjmë me një armik i cili shumë fishohet dhe kërkon një panel ekspertësh në të gjitha fushat, pasi dhe dimensionet e luftës nuk janë vetëm shëndetësore, por janë dhe sociale dhe ekonomike. Yes, Oscar. So, kjo ishte hapi i parë, ka disa 4 hapa në mos gaboj për Tauland, lutem, na e prezanto pak profesorin për publikun më të gjerë, sepse unë nuk arrita dot t'ja bëj gjithë drejt e shtëpisë. Dhe ka përshtypjen se është një profesor shumë i përmendur në fushën e epidemiologjisë. Profesor Franco është drejtori i Institutit të parandalimit të sëmundjeve këtu në Universitetin e Bernës. Sera vëre Taulandi sipër dhe mua poshtë, s'ka problem. Po. Është profesor i epidemiologjisë gjithashtu edhe në Harvard dhe është një nga shkencëtarët me impaktin i listuar në shkencëtarët me më shumë impakt në vitin 2018. Okay. Professor Oscar, yeah, you can continue, but please, I try to translate you meantime you speak as well. Okay, so I was talking that we are at war, and the first thing that we need is a commanding center. We need a committee of experts using the latest evidence, science, technology, and a lot of common sense. Pra ne jemi në luftë dhe kjo kërkon një qendër komanduese e cila duhet bëhet nga ekspertë, të cilët përdorin pikërisht evidencën, pra shkencën për drejtuar strategjinë. Yes, Oscar. The second point is we need to find the enemy. And to find the enemy, we need to purchase thousands, if not millions of tests to identify those that are carrying the disease. It's not enough to measure the deaths. We need to measure those that are alive, that are around, spreading the enemy so that we can prevent the deaths. E dyta, ne duhet të gjejmë pikërisht armikun dhe në mënyrë që të gjejmë armikun duhet bëjmë sa më shumë testime. Përmes testimeve ne arrim të identifikojmë persona të cilët janë të infektuar dhe në këtë mënyrë mundësojmë ndërmarrjen e hapave të mëtejshme për izolimin e transmetimit të infeksionit. Të lutem Talan, mund ta pyes profesorin? Mbasi të mbaroj. A mund ta bëj komunikimin publik vetëm kryeministri? Okej, le ta mbaroj mendimin. Okej. Yeah, Oscar, please continue with the third step. I mean, you were mentioning. Yeah, the third point in the strategy that is very important is to equip our soldiers, and it means to give the best protection equipment to the doctors, hospital beds, intensive care unit, medication, and provide them with the latest evidence and technology. Pra hapi tretë është pikërisht mbrojtja e ushtarëve dhe në këtë rast janë mjekët. Pra duhet dhënë gjitha instrumentat në mënyrë që të përballojnë situatën, duke filluar me maskat, aparaturat në terapinë intensive, pasi ata janë domethënë që përballojnë pikërisht fluksin e pacientëve. Yes, Oscar. The fourth point is just to remember that this is not a problem of politicians or doctors or scientists. Pandemia is something that affects us all. It's a problem for all. So a key word is solidarity. Only through solidarity. If everyone stays at home, if everyone
avoids being close to other people, we're going to be able to buy time to be able to fight this enemy. E katërta, kjo nuk është vetëm problemi i shkencëtarëve apo i politikanëve, kjo është një problem i të gjithëve dhe për rrjedhos solidariteti është një instrument shumë i rëndësishëm. Duke u solidarizuar me situatën, duhet të qëndrojmë në shtëpi, të respektojmë rregullat dhe në këtë mënyrë ne fitojmë ose blejmë kohë për të përgatitur për fazën tjetër. Mund ta pyetësh pak cili është, sipas gjykimit të tij, raporti që duhet ketë politika dhe ky grupi dhe ky komiteti drejtues ose grupi ekzekutiv drejtues për komunikimin me masat. Do të jetë politika i ta ketë gjithkohon, dhe se thuash këtë kalb betejë, këtë për shembull ne kemi një kryeministër që del çdo natë televizor për shembull, ose 2 herë, 3 herë. Është mirë kjo dhe kemi vetëm karantinimin dhe jo po thënë kjo është pyetja e dytë dhe e fundit se koha e tij është e kufizuar, kemi karantinimin e forcuar dhe jo testimin masiv si strategji. Kjo është pyetja e dytë. So, Oscar, there are two questions. The first question is related to the relation between politics and this scientific committee that you are introducing. How should this be related, and is everything has to be driven by politics or by science? The commanding center should respond to the president, but should have independence to take decisions. Should take decisions collectively and coordinate the actions around the nation. And I don't think this should be driven either by politics or by science. It should be driven both by politics, by economics, by science, by health, by the interest of all, because pandemics, it comes from the Greek, it means something that affects us all. Ky komitet duhet praktikisht I raportoj kryeministrit, por duhet jeti I pavarur nga kryeministri dhe të dy këto struktura duhet bashkërendohen, pasi betejë është e përbashkët dhe nga fjala pandemi që vjen nga greqishtja na prek të gjithëve, nuk është e prek vetëm një pjesë. Oscar, then the second question is related to quarantine. So in Albania we have a very strict rule, so only one member of the family is allowed to go out of the house, and they have to take also permission through an online app. What do you think about this kind of quarantine, and is this something that is an approach that also other countries do? So very important, quarantine is not the only one solution to tackle this problem. If you identify the enemy through testing, through technology, through artificial intelligence, through mobiles, like for example South Korea or Taiwan did, you will not require the quarantine. If you are using the quarantine, it is important not to violate the individual rights and to keep in mind that yes, we are protecting the collectivity, but we need to keep in mind that there has to be a balance between individual and collective rights. Karantina nuk është I vetmi mjet që të bën të mundur kontrollimin e pandemisë, por përmes instrumenteve të tjera sikur është testimi, detektimi apo përdorimi I instrumentave teknologjik, sikur se ka bërë Korea e Jugut, është e mundur pikërisht kontrolli I pandemisë dhe duhet kemi parasysh që duhet ketë edhe kur përdoret karantina duhet ketë një balancë midis asaj që fiton dhe të drejtës së individit dhe kjo nuk duhet anashkaluar. How will the professor think the future of the world after Corona-19? I think the pandemic is going to teach a lot of lessons to humankind. I think it's going to rehumanize humanity. I think it's going to bring us together, and I hope it's going to help us to understand that education, information, and health are rights and not privilege. They are rights that belong to everyone and not just for a few. Sipas profesor Francos, besoj se kjo do na bashkojë më shumë si njerëz dhe do na gjithashtu pas pandemisë do jemi më shumë ndërgjegjshëm për rëndësinë e edukimit, e zhvillimit të shkencës, e informatikës, por gjithashtu edhe shëndetit, e cila nuk është një detyrë, por është një drejtë që çdo individ duhet ketë. Si e gjykon modelin e habitshëm të Suedisë, e cila I ka shpërfillu këto rekomandime? Oscar, what do you think about the situation in Sweden, which actually it's not in quarantine, but it's, some part of the life are still going on? Well, we're seeing a rise in cases and deaths in Sweden. So what we see with this virus is that it's small, it camouflages, but you cannot underestimate it.
You can see what happened in the US. There were only a few thousand a couple of weeks ago, a couple of days ago, and now we have 236,000 cases. So I think it's important not to liberate too much the policies and to let the virus win the war. As I said, we are fighting a very fast, a small enemy. Duhet parë me kujdes pasi edhe në numrat në Suedi po rriten dhe duhet parë edhe eksperiencat sikurse në Amerikë që në momentin që nuk u mor seriozisht tashmë shikojmë pasojat, por edhe nuk duhet lëmë një armik të fitojnë mbi ne. Pra duhet edhe masat liberale duhet të shikohen me kujdes. Okej, unë kisha shumë pyetje për të bërë sepse është një rast i rrallë kesh një profesor si Oscar Franco në lidhje, po e di që koha e tij është e kufizuar, mundi më bëni një pyetje të fundit? Patjetër. Oscar, one last question, is it possible? Mm-hmm. Yes. Do you think that the future of the world after coronavirus will have no democracy but more strong leaders? It's hard to tell and hard to predict. It's not the first time we have a pandemic. We have pandemics many times in history, and still democracy prevailed. Even from the times of Athens, when the democracy was starting, there were big pandemics already. So it's hard to predict what is going to happen. I just hope that solidarity and humankind becomes more important in our lives. Është shumë e vështirë të parashikosh se çfarë mund ndodhi. Këto situata kanë qenë edhe më parë dhe demokracia ka fituar gjithmonë. Edhe në Athinë ka pasur përpara zhvillimit të demokracisë ka pasur pandemi dhe ishte ndër shtetet e para që zhvilloi demokracinë. Në besimin e profesor Franco është që do fitojë solidariteti dhe njerëzit. Okay, faleminderit. Thank you very much, professor.